Dhe unë jam Përparim Rama, njohës i çështjeve urbane. Siç edhe dezinformojnë çifti i tij. Nuk është e vërtetë që po tentohet të kalohet në fund të mandatit, po them që një vjet e gjysmë e kemi dokumentin. Që po, që po i përgjigjemi lagjet, në të gjitha lagjet të kryeqytetit kemi pas diskutime me publik nëpër të gjitha lagjet. Ne kemi diskutu këtë çështje nëpër të gjitha lagjet e kryeqytetit edhe vazhdojmë me pas diskutimet publike nëpër të gjitha lagjet e kryeqytetit. Pra është një dokument i cili tash është i përfundum si draft, edhe ne duhet me votu në bazë të legjislaturës për me e qitë në debat publik. Pra me i ftu prap të gjitha qytetarë që i kanë dhonë komentet e tyre, me pa se a janë marrë parasysh edhe a janë pjesë e këtij draft projekti. Pra, transparencë totale. Transparencë totale. Krejt kjo kërkohet prej nesh këtu që ta qesim në diskutim publik. Pra, jo në miratim edhe njëherë, siç edhe dezinformojnë çifti i tij, por në diskutim publik. Në diskutim publik.